Për keqardhjen më të madhe që kryeministri dhe vendi i tij nuk janë sot këtu, tash këtu që ta dëgjojnë debatin, cilën ata kanë vendosë ta thrasin apo të jenë pjesë pas një gjys lloj raportimi për atë që ka ndodhur në Bruksel. Po, na ndëgjum sot që dialogu po e përmirëson jetën e qytetarëve të Kosovës. Qysh po e përmirëson ky dialog jetën e qytetarëve të Kosovës në momente kur Kosova po zbrazët, kur njerëzit po ikin pikë këtij vendi? E dyta, qysh mund me thonë që dialogu po parafron Kosovën me BE-n, kur dje Maja Kociancic del thot Kosova nuk është shtet për Bashkimin Evropian, Bashkimi Evropian ka qasje neutrale ndaj statusit Kosovës dhe dialogu ka qasje neutrale ndaj statusit Kosovës? Kjo është zyrtare prej ditës djeshit. A qysh mundemi me thonë nuk ka humbz në këtë proces, kur është evidente që Kosova është humbse edhe me marrëveshjen e cila është arritë? Qysh mundemi me thonë ne jemi të përkushtuar për normalizimin e marrëdhënieve në Serbi në kohën kur generali i ushtrisë serbe, i cili akuzohet në mënyrë të dokumentuar për krimet luftës Kosovë, merr dekoratën më të madhe shtetënore në Serbi. Për çka e merr ajo dekoratë? Për krimin në Kosovë apo për çka tjetër? Tjetër. Është me të vërtetë skandaloze që po vazhdon avazi i qeverisë të kaluame, deputet e kuvendit, mos më informu çka është u marrë vesh dhe çka po nënshkruhet në Bruksel. Tash, çka kemi lexu ne, është ajo që është pranu në plotni veçantia e veriut Kosovës karshi pjesës tjetër të shtetit. Në asnjë ligj në këtë shtet nuk shkruan përkatësia etnike në punësim të institucioneve publike. Në Prizren nuk shkruan një gjyqtar ka me qenë një komësis bëshnjake, një gjyqtar i komësis turke dhe tre tjerë të shqiptar. Nuk shkruan. Vetëm për veri, po del po na shkruan definimi i tillë. Po ka shumë më shujt mënyrën e njëjtë, nuk është shujt, po dalim edhe aty, ministër. Nuk e dija e dini, gjykata për drejtat e njeriut në Strasburg, një ndarje të tillë për punësim në institucione publike e konsideron në kundërshtim me Konventën Evropiane për drejtat e njeriut. E keni rastin Sejdi Shfinci të Bosnjës. Konventa Evropiane për drejtat e njeriut është pjesë përbërëse e kushtetutës Republikës Kosovës. Ju, me këtë marveshje djeshit, e keni shkel kushtetutën e Kosovës, edhe konventa e cila duhet me qenë parim uzus në një prifushave të integrimit Evropian. Tash po hymë në detaje. Pika 9 thot, dy palet do t'jenë të përfaqësuara në institucione gjykatës në Mitrovicë. Cilat jenë ato dy palë? Serbia dhe Kosova t'jenë përfaqësuara në sistem gjyqësor të Kosovës? Apo qytetarët e veriut Kosovës? Qytetarët e veriut Kosovës nuk janë palë e kësaj marveshje. Dy, pika 10 thot, shumicë du të ketë kompozicion shumicë sërbëve të Kosovës, antikushtetuse. Pika 11, i ndanë pozitat në mënyrë qartë si pas përkasis etnike, antikushtetuse. Pika 13, thot kryetari i gjykatës themelore duhet jetë sërb i Kosovës nga Kosova veriore, diskriminuese, antikushtetuese. Pika 14, thot prokurori duhet jetë shqiptar, diskriminuese, antikushtetuese. E tash, i kom disa pytje. A jeni marrë vesh që gjyqtarët në veri të jenë me numër 24, për cilve do t'jen 14 sërb dhe 10 shqiptar? A jeni marrë vesh që në jug, në tri komunat e jugut, t'jen 25 gjyqtar, 14 shqiptar e 11 sërb? Me matematikë thjesht, a jeni marrë vesh që në 7 komunat t'jen 29 gjyqtar, për cilve 25 sërb dhe 24 shqiptar? Për më tepër, a jeni marrë vesh që në gjykata në veri, në stafin, do t'a ketë punësuar si pas këtyre numrave? 54 sërb dhe 26 shqiptar. A një marrë vesh që stafin gjykatës të jug mi pas të punësuar 24 shqiptar dhe 26 sërb, dhe a një marrë vesh që stafi i prokuroris tjeti punësuar 24 shqiptar dhe 24 sërb.
zonja e zotri, e kjo çka keni bo ju, nuk ka kurfar kuptimi në ditë sodit edhe në parime cilë na ftohemi, kur kush s'ka luftu, apo nuk ka prit qëto 15 vjetë, mi anis mi nda etnicitetin e njerëzve që kanë me u punësu në për institucione publike. Edhe shumë mirë e thamë përfaqësues të grupit 6+, mos haroni që në veri jetojnë 3.000 boshnjak, ku ka gjyqtar e prokuror, jetojnë 1.500 pjestart të komsis turke, ka prokurore gjyqtar, në jetojnë edhe disa mija përkac pjestartë komësis Rome, Ashkali, Egyptian, edhe aty ka staf profesional. Ju e keni bo një ligjë të veçantë për 31 komuna dhe një ligjë tjetër dhe praktik të veçantë për 7 komuna tjera. T'lutna mos dilni me na thonë që që keni rujt karakterin unik gjyqësorit, karakterin unik të shtetit, po të regojeni atë të vërtetën edhe sa ma shpejt t'ja sillni deputetëve të kuvendit në gjuhën originale marveshin cilën e keni nënshkru në Bruxelles. Për më tepër, çështja e fundit është, qysh, kush ju dha të drejtë, mja dhon Euleksit drejtën për një kohë të pacaktume në umar me këtë tranzicion. Ku e murët atë drejtë? Pse nuk ardhët në kuvend me e marë në përmjet platformës 3, edhe më fund, mos në thuni që është temat e ardhshme do t'jenë reparacionit e luftës e gjana tjera, sepse nuk keni më ardhë me kërku leje pri kuvendit për qasjen e re nëse do t'ketë dhe për temat e tjera që do t'i hapni në dialog me Republikën e Serbisë. Faleminderit.